Ambasadori amerikan në Shqipëri Yuri Kim mori pjesë në një takim të organizuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ku gjithashtu ishin të pranishëm përfaqësues të forcave kryesore politike në vend, për të shprehur shqetësimin lidhur me financimet e huaja dhe se partitë politike duhet të qëndrojnë larg influencave që vijnë nga vende jo aleate të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Përveç kreut të KQZ-s, Ilirian Cilibashi, në takim morën pjesë Damian Gjiknuri nga Partia Socialiste, Jojda Tabaku nga Partia Demokratike dhe Monika Kryemadhe nga Partia e Lirisë. Takimi vjen një ditë pas publikimit të raportit të shërbimeve inteligjente amerikane, sipas të cilit Partia Demokratike kishte përfituar rreth 500.000 euro në vitin 2017 nga Rusia. Pas takimit, zoti Ilirian Cilibashi po i këmbgul aleatit më të fuqishëm të Shqipërisë, SBA-s, për të rritur vëmendjen kundrejt këtyre financimeve të partive politike nga jashtë, sidomos nga Rusia. Nën dritën e informacioneve të fundit që ata zotrojnë, përcollën këtë shqetësim tek aktorët institucional dhe politik shqiptar, me qëllim që ata, përfshi këtu KQZ-n, partitë politike, po ndoshta edhe institucionet e tjera, të rrisin vëmendjen dhe çfarë është në fuqinë e tyre për të bërë më mirë, me qëllim që parat dhe financimet e huaja dhe jo vetëm ato ruse të mos kenë ndikim në politikën. Menjëherë pas takimit, në një prononcim për media, Jojda Tabaku tha se u diskutua për nevojën e reformimit partive politike, për financimin e tyre dhe për të qenë larg influencës ruse, kineze apo iraniane. Për nevojën e reformimit të partive politike, për financimin e partive politike jo vetëm si kriter për procesin e integrimit evropian, po njëkohësisht si një element shumë i rëndësishëm për të bërë transparencë parë dhe së dyti për të qenë larg influencave që nuk duhet që t'i harojmë ekzistojnë nga Kina, Rusia apo Irani. Gjithashtu dhe deputeti i Partisë Socialiste, zoti Damian Gjiknuri, tha se fokus i këtij takimi ishte tek financimi nga Rusia i partive politike dhe masat që duhet të ndërmarrin institucionet shqiptare për parandalimin e rasteve të tjera. Shqipëria ka një kuadër shumë mirë ligjor, natyrshëm që është kultura vetë partive politike dhe instrumentat që ato kanë për të parandaluar financime të panevojshme apo që nuk i dihet mirë burimi. Ne si Partia Socialiste natyrshëm kemi mekanizmat tonë, do të shpresoj që gjitha partitë të ngrejnë mekanizmat e tyre për të parandaluar çdo lloj akti që tashmë disa edhe janë bërë publik, edhe nga raporti ndërkombëtar apo raporti nga Shtetet e Bashkuara, pra asaj që quhet Komiteti i Inteligjencës, i referohet një rasti në Shqipëri. Kjo që ky është një shembull për të marrë parasysh se si ne partitë politike shqiptare duhet të evitojnë përfshihen me financime që nuk i bëjnë mirë këtij vendi. Takimin me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës e komentoi dhe ish-kryetara e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhe, e cila ndalur tek financimi rus për Partinë Demokratike, theksoi se kushdo që e ka gëlltitur çorbën e prishur ka për të vjedh gjithë jetën. E përgëzoi po themi takimin me ambasadoren amerikane në këtë drejtim dhe mendoj që bashkëpunimi jo vetëm i partisë tonë, Partisë Lirisë, por edhe gjithë partive tjera politike, sidomos atyre parlamentare, të dini që asnjë gjë nuk ngel padal. Pra kush e ka gëlltitur lugën e çorbës të prishur ka për të vjedh gjithë jetën.